Qyteti Divjakës do të ketë një shëtitore që do të lidhë qendrën e qytetit me parkun kombëtar dhe lagunën e Karavastas. Qeveria po investon 177 milion lek për këtë projekt, i cili do t'i vinë në ndihmë qytetarëve dhe zhvillimit të turizmit. Ministrja e Zhvillimit Urban Eglantina Gjermeni i kërkoi firmës kontraktuese të përshpejtojë punimet. Cilësia e punimeve është goxha e mirë dhe intensiteti po vazhdon. Kërkoi nga firma që brenda muajit dhjetor të avancojë dhe të ketë shkuar te 80% e punimeve. Në fillim të vitit të ardhshëm ky projekt të mbarojë. Investimet që ka marrë Bashkia Divjakës për këtë vit janë investime sa të bashkuara bashkë në 25 vite nuk i ka marrë këto investime. Projekti shëtitores parashikon trotuare, ndërtimin e korsive për bicikleta, si dhe sisteme ndriçimi.